Ende nuk ka asnjë motiv për ngjarjen e rëndë që ndodhi dje në Lezhë, ku ekzekutuam një 23 vjeçar dhe një person tjetër mbeti i plagosur. Policia nuk ka mundur të bjerë në gjurmë të autofen. Ngjarja ndodhi në një lokal pranë gjimnazit, ku Kristian Marku, 23 vjeç, u qëllua disa herë me pistolet dhe mbeti i vdekur në vend. Sipas dëshmitarëve okular, i riu e ka parë vrasin dhe shpërpjekur të mbrojë rrugë. Gjërat e para, bëhet e tillë se kanë qenë 3 persona të cilët policisë në një automjet pa targa, ata që kanë qëlluar në drejtim të 23 vjeçarit, kur ai sapo kishte dalë nga një lokal. Plagosu rënd aksidentalisht në këtë ngjarje ka mbetur edhe 38 vjeçari Altin Gjoni, i cili është dërguar më njëherë në spitalin Rajonal të Lezhës në gjendje të rënd të rjetën, pasi ka marrë një plumb në pjesën e kokës. Identifikimi i autorëve vështirësohet pasi ata kanë qëlluar nga automjeti i tyre në lëvizje dhe diçka ka ndodhur në një harf kohor në një pushkutër. Ndërkohë policia ka sekuestruar edhe kamerat e sigurisë lokalit, ku ka ndodhur ngjarja. Burimet e policisë bëjnë me dije se viktima nuk ka pasur precedent penal.